Pastaj brenda këtij nënfinancimi kemi pastaj edhe këto koncesionet, që edhe nga ky fond që është më i vogël se sa ç'duhet, marrin. Koncesioni sterilizimit, i pari fare që e mbani mend, check-upi, më pas, laboratorët nisën pak më vonë, edhe dializa, laboratori ka nisë në 2019 se pati disa ngërçe laboratori. Nuk po gjenin gjuhën, disa nga ca operator, kush do fiton dhe çfarë do fiton. Kjo që arsye që u gjet një ngërç dhe po t'i ktheni aso kohë qëndrimet kush ishte kundërshtari i koncesionit laboratorëve, do zbuloni që ishin po të njëjtët ata që e fituan pastaj koncesionin laboratorëve, kundërshtarët. Pra, ta kuptojmë të se ku ndodhim. Tani çfarë ndodh? Një koncesion i cili unë mendoj që në shtetësi duhet të ketë koncesione fare. Se shtetësia është një nga 3 shtyllat e bërjes shtetit, shtetësia, arsim, siguri, që ti nuk mund t'ja lësh dorë dikujt tu me koncesion. Si ja lën dot shteti me koncesion dikujt. Këto e ke ti dhe do e bësh ti. Dhe kur bën, se me prokurimet do i bësh, se patjetër këto reagentët pajisje do i blesh, nuk po diskuton njëri, po ka, nuk e pranon shteti. po është prokurim publik normal, standard, i cili ka një vlerë fituese biznesi për katër, po duhet të jetë brenda standardeve europiane. Nuk mund të shkojmë ne me ca standarde që nuk e dim se sa kushtojnë. Dhe nga pikpamja tjetër, kemi një situatë që këtu duket qartë që nuk është kalkulu fare sa është nevoja. Dhe në fakt, to që po ju them unë juve, nuk janë, se po bëra unë një analizë kush e di se çfarë, në raportin kontrol lartë shtetin 2022 i keni këto fjalë. Mungon analiza e kosto efikasitetit e koncesionit kundrejt sistemit publik që kemi pas neve gjithmonë. Dhe më pas në analizat më teshme, neve zbulojmë që sistemi publik pushtonte të paktën 40 deri në 70, po të paktën 40%